Global Firepower ka publikuar renditjen e re të shteteve për nga fuqia ushtarake. Në këtë renditje Kosova është e 141-ta me radhë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës i prijnë renditjes prej 145 shteteve për nga fuqia ushtarake, si e dyta është renditur Rusia, pasuar nga Kina, India dhe Koreja e Jugut, Britania e Madhe, Franca, Japonia, Turqia dhe Italia, shtete që përbëjnë top 10-shën e më të fuqishmeve ushtarakisht. Shqipëria sipas kësaj renditje është e 78-ta për nga fuqia ushtarake. Vende të tjera të rajonit, sikurse Serbia është renditur në vendin e 63, Kroacia në vendin e 74, në renditje e 112 është Maqedonia e Veriut, e 127 Mali i Zi, ndërsa e 132 Bosnjë Hercegovina. Vlerësimi nga Global Firepower ka nisur qysh para 19 vitesh, nga viti 2006.